Faleminderit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma demokratëve, demokrate. Mirëmbrëma i burgosur i politikë Sali Berisha. Vlezër dhe motra, unë jam këtu për të shprehur solidaritetin tim me Sali Berishën, sepse nuk është individi Sali Berisha që burgoset, është demokracia që burgoset, dhe për këta unë jam këtu, sepse shkelen të gjitha rregullat, ligjet e këti vëndi. Udhëheqësi i opozitës, aktualisht të na vi mirë, të na vi keq, është Sali Berisha. Dhe ta burgosësh Sali Berishën pa asnjë akuzë, pa asnjë gjë, është një dëm i madh për demokracinë. Prandaj unë jam këtu, jam me Sali Berishën, le të thonë çfarë të duan. Kam edhe diçka për opozitarët. Qëndrimi ndaj arrestit të Sali Berishës është një vijë ndarëse. Nëse je, të themi, opozitari vërtet duhet jesh këtu. Nuk ka edhe atje edhe këtu. Oje me demokracin, oje kundërsaj. Oje me sistemin e drejtësis, oje kundërsaj. Unë nuk jam kundër sistemit drejtësis, por ama kur drejtësia vepron me pa drejtësi, unë jam kundër saj, sepse ajo drejtësi po i shërben pushtetit të mafjes. Dhe prandaj dhe opozita është në të gjendje, sepse ka njerëz në rrethin e opozitës që nuk janë as mis, as peshk, dhe vinë vërdall. Doni të bëni opozit, ja sheshi, ja Majdani, dhe ku tjetë ka pedani le të vi këtu, të vi këtu dhe të luftoj, të dalë nesër atje në shesh, se dalin edhe ca, thonë, për atër të si me vjere, me që është i me vjere atje, unë nuk vi të protestoj tek bashkia. Këta janë shërbëtor të Edi Ramës dhe të Erion Velis. Prandaj, ne qytetarë të dashur, kemi përpara një luftë të jashtëzakonshme. Nuk është e thjeshtë të rrëzosh këtë pushtet mafios. Dhe pse nuk është e thjeshtë? Sepse ata kanë ngulur në mendjet e njerëzve mentalitetin mafios, mentalitetin e shkatrimit të qytetarisë dhe të opozitës. Prandaj duhet një lëvizje e fortë. Unë mendoj personalisht se ka ikur koha ku neve bëjmë, të themi kështu, fjalime, vetëm fjalime. Duhet reagim. Duhet reagimi fort. Si mendoni ju se Erion Veliaj do të kërkoj dorëheqjen, apo Edi Rama do të thotë më falni orso kse kam gabuar? Jo, Erion, nuk shkurin ata, po si shkurim ne. Ne duhet i shkurim. Ti marim të treqim zvarat jenë qofse është nevoja. A jemi në gjendje ta bëjmë këtë? Në qovë se jemi në gjendje ta dalim ta bëjmë. Nëse s'jemi në gjendje të rimurt, të ullim kurizin. Doni të ullim kurizin, ullim i kurizin. Prandaj. Prandaj të dashur miq. Nesër, unë mendoj që është një ditë shumë e rëndësishme. Është një ditë sulmi, sulm kundër hajdutëve, kundër të gjithë atyre që mbështetin mafjen, përfshirë këtu edhe ato ambasada që mbështetin ata mafios atje. Të gjithë duhet jemi nesër atje në shesh, dhe ne nuk dalim atje në shesh thjesht për njerin ose për tjetrin, për Sali Berishën, a ku dijon se çfarë,
dalim për të drejtat tona, që na i vjedhin, që na masakrojnë, që na poshtrojnë. Shikoni se ç'bëhet. E nxori raj, e kemi thënë ne në teatr prej shumë vitesh. Dhe ja ku e nxori dhe raj, e nxorën të gjithë. E me gjitha ta, ata janë pushtet dhe s'kanë për të kërkuar asnjëherë do heqje, po nuk i dëbuam ne. Prandaj, të gjithë së bashku, me në krye Partinë Demokratike, të vërtet, ata që drejtohet nga Sali Berisha, të bashkohemi dhe të luftojmë këtë sistem. Edhe ata kryetarët e atyre partitiçkave që dalin atje dhe na lomojisin se si do ta ndryshojnë Shqipërinë, atje e sheshin. Në qoftë se janë me parimisht të, me të drejtën të dalin atje në shesh, edhe të dalin edhe të mbrojnë Sali Berishën, sepse si kundre thash, këtu nuk bëhet fjalë thjesht për një njeri, këtu bëhet fjalë për një koncept, për një ide, për një shkatrim të së drejtës. Dhe ku është ai spaku, kjo reforme në drejtësi, që mbron mafiozët? Aty të teatri po idhet beton tashti në këtë moment. Dhe neve sa po i kemi kalzuar, kemi vite që i kemi kalzuar, dhe spaku fle. Dhe spaku fle dhe mbron mafiozët, mbron Erion Velin dhe Edi Ramën. Prandaj ne jemi edhe kundër tyre, kundër këtij sistemi të drejtësisë. Vlezër, nesër të gjithë atje të sheshi, ajo është e drejta jonë, është qytetari të protestojmë, të sulmojmë, të luftojmë. Edhe mos bindja civile, unë mendoj që Partia Demokratike duhet të organizohet akoma më mirë. Dhe mos bindja civile nuk është thjesht të dalim ne këtu, po të kryem edhe veprime konkrete. A jemi në gjendje ne se populli i Tiranës është i revoltuar, të organizojmë, fjala vjen, një revolt ku të gjithë tregtarët që janë të nëpërkëmbur, të ulin qepenat në një ditë caktuar, të ndalojmë makinat në mes rrugës, të blokojmë të gjitha rrugët, jemi në gjendje, këta duhet të bëjmë. Nëse nuk e bëjmë këta, ne do të vazhdojmë të hiqemi zvarr, do të vazhdojmë të mbajmë fjalime. Me fjalime, ne e provuam në teatr, ai nuk rëzohet. Prandaj të gjithë bashk, nesër atje të sheshin. Dhe ti tregojmë dhëmbët atyre. Ju falemderit dhe bravo qoftë që jini çdo natë këtu. Jam me ju. Dhe tani, ja jap fjalën udhëheqësit, të themi kështu, se është udhëheqësi i Partisë Demokratike, i burgosur i politik Sali Berisha.